Disa prej gazetare numër i vogël. Janë hapta, se dhe gazetarët. Dhe unë mendoj që kjo nuk i kontribuan profesionalizmit tëre. Elementi tjetër është që zhanrët në gazetari po ndryshojnë. Për para, ke poste pamundur në The Guardian, me lexu në shkrime informative, faktike, vlerësimet e Guardian. Kur ka ardhë Trumpi herën e parë, kjo ka ndryshu dhe thash, për gjitha deklaratat e rreme që jep Trumpi, Guardian e shton vlerësimin e vet. Thot, Trumpi deklaroi rrejshëm dhe kjo ka qenë ndryshim thelpsor në gazetarinë profesionale ta zojmë në Mbretërinë e Bashkuame. Edhe normalisht që çaj trend janë tëna që faktet edhe opinionet nga një herë janë të përzime. Për çaj ku sa ruhet baza faktike. Atëherë edhe opinionet që i shtohen nuk është ndaj problem shumë i madh. Pyetja është a informohemi mirë në Kosovë? Pyetja është çka ndodhet prej hanës deri dillën, na si publik a mundemi me kuptu? Dhe unë besoj që na jemi ende në një fazë ku kjo është e mundur. Me gjitha këto sulme që ju bëhen gazetarëve, me gjitha përpjekjet për ushtrim të kontrollit frikësimit e tjera, ti sot ende informohesh mirë. Mungon gazetaria hulumtuese, niveli që unë kisha pas qef, po është çështje e financave. Nuk bëhet gazetari hulumtuese, me thon gazetarët i kin një javë me hulumtu një skandal, duhet ko, pare, tjera. Mirë po ti informohesh, për dalim të azojnë prej Shqipëris ose në Serbi që në fund javës ti përbes nuk e din që ka ndonë. Për shkak se vërshosh prej medjave të cilat janë pro qeveris. Te na që aja është rrujt edhe është vlerë që ende e gëzojmë në Kosovë. Je thonë? Më mund flasë vetëm për televizionet të cilat janë të licensuara. Dhe sa të në ligjën fuqi. Dhe sa të në ligjën fuqi. Bazon në ligjën aktual të KPM-s, të miratuar në 2012, dhe kam përgjësit ta implementoj bashkë me kolegë. Në shpresoj që ka taj kushtetuse. Në kuptimin që për me marrë një licencë të televizionit në Kosovë, do të kaluar disa kushte, sepse është një veprimtari ma specifike. Fillimisht pra lypët transparentës ma e madhe e prënsis, gjithësisht ortakris, prënsis, të gjithë atyre të cilat kanë aksione në një televizion dhe ne e kemi për obligim që fillimisht të shofim nëse i kalojnë filtrat të cilat janë të parapar me liqë, kuptimi dhe pastaj ti të regojnë publiku se kush janë pronaret e një televizioni. Dhe këta po besoj që kemi dërguar në një nivel të matrit të transparentës për mes një adresari apo për mes një harte digitalit të cilat se cili qytetar edhe para zgjedhe mund të klikon edhe tek webfaqa e KPM-s, dhe aty do të gjenë prënsin e se cilin. A dojnë online, a endë ju? A po, është online. A shumë leti qasëshëm për me e pasë ku shënë prënaret e një mediumi. E para, e dyta, ne kemi për obligim që në bastë të raportimeve që televizionet i bojnë, raportimet financiare, ne kemi të dhena pra, nga jo që raportohet sigurisht, të televizionet mbi të hyrat e tyre vjetore. Me ligjën e ri që u përmend, ato të hyrat do të kërkohet që të auditohen nga auditor të pavarur dhe kësisoj pra rritet edhe ma shumë transparenca edhe të financimit të medjave. Tani televizionin ndoshta edhe përshkak se gjithmonë është kontroluar, se është monitoru, ndoshta nuk është shumë problematik se janë medjat online, të cilat nuk dhjetë kush është pronari, nuk dhjetë nga i marrin të... Unë e kom prit prej se ligji për KPM-n ka 3 vite që diskutohet. Kom prit edhe kom shpresu që pushteti ka me na mundësu neve me bu pikrish që diskutim. Që me vur regull. Hajde qysh përgje me to që me uri transparenca, me tregu media qysh financohen, cilat janë burimet kryesore, edhe asë një kundërshtim, të pakten publikisht, une nuk e kom po prej asë një prej medjave që ka thonë së po du me tregu ka financohena. Sepse që kjo... Ato që janë media nuk kundërshtojnë. Ata që janë kështu problematik me financat, nuk e mbyllin media dhe pjesë debatit. I ki 10-20 portalet që janë matë famshme, matë rëndësishme në Kosovë që ju dijet pronori, e i kanë tyrat... E ato nuk kundërshtojnë, po janë edhe një 200 jetë.